Mirëmëngjesi, e keni një këshër me sy po so për ty, kjo është e vërteta, që e keni babën, se dia po sheni ajo, që që për Allahun ku flajt mirë, ju më shumë mirë, o ktheva, do më thonë një qysore një orë kum shëtit, apet dal, vi, shkoj, rri, edhe kjo është e vërteta. Edhe çfarë djali sa i bukur, veç Allah që ka ditë me fol. Artist, humorist, ma prisht kryt, u mlat, u mlat sa ka që pasha rënd. Si e në, do të më marrë të shkruar zborda. Kjo është e vërteta, po të qef një përqafu me këtë video të tonë, po dalë ko kismet po shkaj mas pari në Express baby. A dy kështu po qef. Dilli po në zemë. Po është një kohë e ftoftë, që as vetë nuk e besoni. Po shkon qështu, po shkon, ha? Po shkon. Më rasim, vesh kush ta koj nati. Lumi e nanë që të ka rritu, dhe rasim baba, hajde! Mos u bëni marak, të të bën zoti mirë, ju dua shumë një malli vogël, ju përqafoj shumë. Allah është një.